Ndahet nga jeta në moshën 58 vjeçare ish presidenti i Republikës Bujar Nishani. Ish presidenti Nishani ka ndëruar jetë pasi prej javësh ishte i shtruar në një spital në Gjermani dhe kaloi në vdekje klinike pa mundësi rikthimi. Lajmi për ndarjen nga jeta u konfirmua edhe nga kreu i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale shkruan: "Një lajm i hidhur ka pak që u konfirmua. Bujar Nishani, ish presidenti i Republikës, ministër dhe funksionar në disa poste të rëndësishme të PD ndër vite, ka ndëruar jetë. Një fatkeqësi për familjen dhe për gjithë demokratët. Respekti ynë për gjithçka dha për PD dhe për vendin do e shoqëroj kurdoherë." Bujar Nishani ishte pjesë e komisionit të rithemelimit, ndërsa emri i tij u propozua nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, edhe për të qenë pjesë e kryesisë së PD. Familja Nishanit është ndodhur pranë tij në çastet e fundit. Situata shëndetësore e ish kreut të shtetit u rëndua pas infektimit të tij me COVID-19 2 muaj më parë. Ai vuante nga një sëmundje autoimune në mëlçi dhe nuk arriti ti të i kaloj pasojat që virusi famkeq i ka lënë në organizëm. Fillimisht, Nishani u shtrua në sanatorium dhe pas rehabilitimit të tij fillestar, ai u rikthye në spital për shkak se simptomat post-COVID e patën lënë me shenja pneumonie në mushkëri. Gjendja e tij u stabilizua për pak kohë, por më pas ajo u përkeqësua, ku dhe u dërgua për kurim në Gjermani, por nuk arriti ti mbijetonte sëmundjes.